parë tha maestro pas eliminimit, ndryshoi mendim për Luizin dhe Olton. Tenori Armando Closher, I njohur si maestro, la mbrëmjen e djeshme për gjithmonë shtëpinë e Big Brother VIP Albania dhe meritat I mori Luiz Ejllin. Midis ti, Kristi dhe Luizit, publiku preferoi të nxirrnie Armando. Ai tha në fan club se faktikisht I kishte ikur dëshira për çdo më pjesë e shtëpisë e Big Brother, edhe pse nuk e ka kuptuar askush përkundrazi, po nejse. Për Oltën dhe Luizja e tha, jo më larg se dje, më është bërë një pyetje nga Olta se çfarë do të bëje nëse ajo dhe Luizja do të largoheshin nga Big Brother VIP Albania. Unë kam thënë që do të largohem bashkë me ju, sepse nuk e gjej veten në Big Brother me të tjerë. Gjithashtu tregoi se me Oltën ka patur një marrëdhënie shumë të afërt kohët e fundit e krijuar që në kohët e vjetra të rulotit, por gjithashtu ai ka treguar, edhe pse Luizi e nxori në thonjza nga shtëpia, I prap gëzon një respekt për të.